05, çdo shtunë në orën 20:20 në televizionin Festina. Informatat më të reja nga rubrika e showbizit mund t'i ndjeqni vetëm në 05 në televizionin Festina. Në 05, çdo të shtunë nga ora 20:20 në televizionin Festina. Emisionin 05, intervista me mysafir të ndryshëm në studio. Qëndroni me emisionin 05. Këngëtarja shumë e pëlqyer për publikun, Diona Funa, e cila para pak dite ka publikuar projektin e saj më të ri muzikor. Sara dhe Diona dhe kësaj radhe si çdo herë tjetër ka goditur themi me këtë projekt. Shkëlqeu themi edhe nga ona profesionale, por edhe nga jo vizuale, pasi që kishte një paraqitje jashtëzakonisht të mirë në videoklip dhe e përcjellim projektin Ajena realisht nga Diona Funa. Sa ma shumë po më fru, ma shumë po tu, fujmë qa më ki mu. E me qëtë dojshur pas Diona Funës, kemi edhe një artist tjetër mjaft të pëlqyer nga vajzat të themi, është Bardhi. Ai ka publikuar të gjitha këngët e albumit me titull Trëndafel. Gjithsej, aty janë 4 klipe dhe plot 16 këngë të tjera. Lënë të teksojmë se të gjitha projektet janë të punuara nga vetë artisti dhe që dhe klipa. E Sara të themi se Bardhi në këtë projekt e në këtë album ndoshta e paralajmëroi se ishte albumi i tij i parë, por ndoshta e kishte fjalën që është albumi i parë sa i përket në menaxhimin e studios SBS, pasi që e dim, ne që kemi dëgjuar ndoshta më herët Bardhin, e dim që Bardhi edhe sa nuk ishte pjesa e atij labeli, vetë se kishte publikuar një tjetër mini album ndoshta dhe ku me atë mini album edhe kishte marrë vëmendje shumë të madhe me disa projekte të cilat tash e asoj ku ende dëgjohen, por e rëndësishme është që Bardhi është po ndjet realisht rehat me këtë album dhe po ecën mjaft mirë.
gjithmonë. Deri dje nuk patëm kur gjo, sot kriti bona. Dhe ti lutëm shie na no. Me dashur pasi që në tre informacionet e para kemi përzgjedhur që të flasim për tri projekte të reja, ndërsa tashmë në informacionin e katërt të kësaj jave kemi një këngëtare e cila ka paralajmëruar një projekt të ri muzikor. Sara është fjala për këngëtaren simpatike Albina Kelmendi e cila ka paralajmëruar këtë projekt. Pra, nuk ka zbuluar më shumë detaje themi nga ky projekt vetëm se ka paralajmëruar adhuruesit e muzikës së saj se së shpejti do e kanë treg një tjetër projekt nga Albina. Dy tur me zar, mi për lyzat ma se ba. Një informat tjetër jua që mirë nga rubrika Showbizit është se artistit Feriza Jasmin Torazirit nuk ju pranua kënga për të konkuruar në festivalin e RTS-s e më pas ku mbase do të shkoj në Eurovision. Po, në rase do kishte fituar. Pas kësaj situate, vetë këngëtori ka publiku këtë këngë, ku edhe është shprehur i revoltuar në përmjet rrjeteve sociale. Po, po me disa reagime ndoshta jo edhe është mira nga ona e mentorit, por themi që kishte një hatërmbejtje pasi që edhim që në festivale tjerave se ka qenë pjesë e këtij festivali dhe në këtë festival pa ndonjë arsye sipas artistit Mentor Haziri që ju refuzua kjo këngë dhe normalisht që nuk është pritur mirë ky lajm nga vetë artisti. Mirë, po e rëndësishme është Sara që ky projekt nuk është shuar dhe është publikuar. Tash dhe që mentori ka kërkuar që të vlerësohet ky projekt, nëse jo nga juria, nga vetë audienca e këngëtarit. E di që je tre, skelot për të qarë. Për të kaluar tek pjesa e intervistës, shkojmë në një blok marketingut dhe rikthehemi sërish në studio me të ftuarin ton special. Thank you.
Do të thotë po njësh rahat edhe nuk e ke pos problem që me pranu këtë rëll, edhe pse pak a shumë e cekje në fillim që ndoshta edhe për në gjonit thejmi, pak a shumë ndoshta me fatunin e vërtit që të regove që e ke, ndoshta ke fillu, në bost të bazu qyshe dhe se 100% ndoshta sile nuk janë konta ati loje, por pak a shumë diska po, dhe po. Po dhe po, ardi në bost karakterit, në bost ftyrës, ka realizu njëherë dhe më dhonë mirë. Edhe ka kriju qëtërim tonë. Ta na të... Nuk jam bashkë përse që shtonë edhe ti, po... Ashtë. Po diçka për ty në ko? Në regull. Na trego pak e nga e ke marrë inspirimin për të qenë në botën e aktrimit. A ke pasur ndo një aktor që i inspiru, motivu nga i qëftë shqiptar dhe jo shqiptar? Më inspiru... Nuk më i me thonë që jam inspiru prej naj artisti, naj aktore, po... Më ka përqy gjithë aktrimi, do me thonë komedia, si do mos. Se më ku morë pjesë edhe na për filma. Filma aksion me luft, me një kompani tjetër. Po, apet të komedia më ka fnejt za më kështu më mirë dhe jom të morë. Edhe i rahat po. Ashtë me këtë rullin që vese e ki. Po. E dim se të Ercelota është një numër i madh i aktorëve fatëm, po na trega si që ndrojnë raportet, se për shembull me bashkëpunu ose me pos gjirime, themi ndoshta 5-6 tur me 10 ose 15 aktorë. Sa është e vështirë si që ndrojnë të raportet me asjuve? Aktorëve të Ercelotës? Të Ercelotës, po. Pasi që ta është veqenin këtë prej. Po, atë jemi mishru me njën i tjetën, do me thonë atë shumë jemi lirë në goshtë njën i me tjetërën. Kaloj në jazë atë nështë mirë, stofjo shumë i mirë dhe jena, shumë e thonë, kërpuf shumë mirë me njën i tjetë. Kush është taj, ndështë prej aktorëve që thejme e këthem në shako ose bën gabime pak ma shumë që po edhe që, ju bezdis juve ndo njëherë? Jo, mena bezdis nuk isha thonë se në komedi ki me kesh. A, është dhe po. Dhe, në firma nuk i nevoj me kesh. Po, Arianiti, Lota, dhe me thonë, na e gjithë, jo që ga bën shumë, po, rulli kryesor, rulli kryesor, po, po, ma shumë, edhe... Koro se kur edhe nga truën, dhe shumë. Po, edhe nga truën, po, edhe keshëm shumë, e tonë, dhe me thonë, këtë e dubli për i fillim, po, a është për shembull e vështir, kur ndoshta ke pjesën tonë, që ke fillu mirë, për shembull me bo, po, mandej, del aktori tjetër, ta djegë edhe pjesën tonë, po, po, ka ndodh shumë herë, po, tashti edhe më në ta është pili dhe apet dhe pjesën ta me të mirë, po, ta leta. E, prej në atë pjesë, po, normalisht, po. E, nuk ka ndodh, po, jo dhe shumë shpesh. Po. E, po, za i përket ofertave, a ke pasur oferta për bashkëpunime në serialet të tjera? Tash më si ja këmë po. Punu, jo, nuk këmë pas, këmë punu ma herët, po, tashti jo, nuk. E nëse do të kishe, a do e lije serialin humoristik ku i veç se pjesë tashmë? Jo, nuk e kisha lëm, po nuk ka rëndësi. Po për nëjë ofertë mirë dhe dhomë, se jo. Jo, po, kena trek, pak me shua me. Pa tjetër. Do të thëtë, thejmë tashë, Ercelota nuk e ka kontrat fikse që je aktori jemi dhe nuk më nëshë me shku dikën tjetër? Jo. Jo, nuk e ka. Është rëndësishme se thejmë edhe vetë Arianiti ndoshta është që është momentalisht dy seriale vendurë, është Hetuesia dhe të Ercelota. Po, nuk e kanë atë problem ata, do më thonë, vitë gjeneve. Vesh puna, diska. Po, puna. Po, është e mirë kja. Pa ta nga të rega për shembull, sa është e vështirë si pas e që ti është aktur në vendin tënë, duke e ditë ndoshta financat ose mbështetjen prej ministrisë ose çfarë. A me ministri nuk mirë në anë e heqë, që nuk kam ide për atë punë, a shlirët, po, shlirët nuk është për aktor të ri, kena po, aktor të ri. Nëso me ndonë se ko hapsirë për shembol një aktor në vendin tunë, so vlerësohet, do shta më mirë të thime? Nëse punën mirë, vlerësohesh, edhe unë besoj që në Kosovë ko shumë aktor të mirë të ri, janë shumë kreativa, din me bo shumë mirë që të hënë në Facebook, në Instagram, e shesë kreativa janë shqiptarë, të të komedia ka linë këto në Kosovë. Shumë janë kreativa, pa. Shumë janë të mirë, veç me posë në mbështetje pak, dhe shumë mirë që më panë. Për atë arsye ndoshta e thash që sa është mbështetja për shembull, po e ceke që ti ndoshta nuk e din atë pjesën ose nuk merresh, të thejme më shumë. Jo, me
ministri e taktik se nuk mirë. Okej, në rregull. Po sa do ju sugjeroje të rinjeve me u mirë me fushën aktrimet? No, po e ju sugjeroje me u mirë me aktrim se ka shumë të mirë. Ka që njohën e shumë të mirë që ju mungën për kraja e dugur edhe. Edhe nuk kam shtetje qaq të madhe që ato mja fillu se e ka një farë frike në vete edhe. A pianisi, a po m'keshin, jo sunt pi shtime me kesh. Po, e kanë atë frikën, po unë ju tham, merë no, qlira no, punani se jeni kreativa dhe din me do diqka. Gjekje e cila e cike që për juve, po besoj që nuk ka qenë asë njerë, pose që e din që theme që ko shumë persona, që të faktë në një personalisht që thujnë epsilotën ose e shikoj vetëm të pjesa shlirintore të kjo është, nështë shumë po, e mira ka posë dhe kësi roste që të kanë thonë dhe ty? Po, më kanë thonë dhe mu. Qanë djenje kjo? Shumë djenje mija, ty, këshyren... Vec për ty? Po dhe, amo, unë e kumë hinë në epizodën e 8, ashtë po. FC Lota e ka posë shikushmërin shumë të mire, po. E ka posë edhe e ka, dhe vazhdo, kam besoj që kam e vazhdu me posë halo. Qatë shikushmëri, qatë mundur... Tempo në njejt e gjdo herë dhe më shumë, se jo, po... Qatë ma mirë, ditë ma mirë. Ashtë... Po sa i përket komenteve negative, sa i merë ato parasysh, edhe a ke pasur? Komentet negative të epizodat e parë, i ku murë të qatë që nga të zemër, sa që gjumë i natën nuk më zekja, edhe... Pse kjo po më thotë, e ke prish serialin, jo spëte, jo shumë bajat, jo... E, i ku murë shumë nga të zemër, tu n-ai cum e coleg, eu mă rog, ne-am venit la un funcționare, ne știrau la piatii complexe, mi-a fost unul ăsta și nu te cam și un problem, e de pozitivă. Skoll, faqë dhe heshtë, pasi që e ke këty, krejt audiencën ka vete edhe krejt me komente pozitive, po besoj. Po, shumës. Ekzonës e vetë se nuk e ndo një pytje rrët kësoj pjese. Se përket pjese sport, intervistës, jo. Atëherë shkues të ndëruar, kalojnë tek pjesa tjetër e rubrikës të regot vërtetën, po para se të shkujmë një blok marketingu, duat të falenderoj sponsorë që bëjnë realizimin e emisionin 05. Është Nderimi Construction, ndërtimi i banesave afarise, Mobileria Vlati që në gjithë emision nga sjedhin komoditet, si dhe EA Center të cilë të kujdesin për veqen time. Thank you.
fjallojmë. Aktori më i mirë. Në regull e një pytje goxha diplomatike të lejme. E faton mes karierës dhe dashurisë, kënë zgjedhë? Unë e besoj që dashnia është primare. Me dashnia kishtë netën, me dashnia arrinë edhe karierën. A kështu me hi drejtë në karierë, besoj që s'ki me posë kotë njaftushme për dashurinë, për me dollë me gjithë dashnin në jetës, apet dhe. Që dashnia primare. Do të thotë, si pas lirimtorit, maskore të azhejnë dika, dashurohë, ma ndej, vazhdojna me punu. Do të thotë edhe që lirimtorit vetë se është i fejun, i martum, pasi që e po nga tregën u nozë, me sa di nuk e fullë, do është ta për jetën private, e dirë më tani? Jo, s'më karo me. Êshtë intervista e por, që po fletë, ta sheso ku i martum, apo di qa veç nëse dëshira me bo publike? I martum jam që një vjetë e 2 muj. Një vjetë e 2 muj? Po. Gjë që ta është po besoj që ju interesën publikët, pasi që veç që je pjesë e botës e televizionit, se të thejme ndoshtë audienca ko qef mi dita dhe jetën privot të ko gjëshë. E dhe i tash nuk e ka pos rast ndoshtë. Jo, e raport në me. Fajnë diri shumë për këtë informacion. E faton, fiton apo shpenzon më shumë? Unë besoj që e kom një mesatore, so fitoj edhe shpenzoj, ka njerë edhe shpenzoj ma shumë se fitoj. Ma shumë rrallë, dhe më thonë. Se kur s'ki shatë. Po ko raste kur dhe me thonë të dollë raj, t'janë më të mdojë se t'hyra. Po, ndollë dhe ashtu, po rrallë. Po. Kjo ko gjani pyti interesante, aktori apo aktorja me mirë shqiptare si pas të je kush është? Aktori. Edhe pse ndoshta pak më port e pytja por nëse zgaboj që ishte, veç u përgjesh të kjo pytje, po tash përveç aktorve të FC Lotës. Përveç, pa tjetar. Kisha dosh me thonë, po du me thonë fakt, i lirë prapashtica. I lirë prapashtica, arsye? Po, jam shtonë, e kom qyrë që shumë pëjni, o kom shumë i mirë, vazhdo nuk kom shumë i mirë dhe shumë më pëlqenë aj aktor. Dhe të thëtë, si pas tje, është kjo aktor në rego, po vese i sora ka 2 ose 3 pytje? E janë edhe 3 pytje, do me thonë. Dota me rëndzeshme për ty cila është? Dota, do me thonë. Do të martesës. Normal. 25 gosht. 25 gosht. Ajo është do të majrën së shme jetës ta. Okej. E numri e ti preferuar, cilë është? Numri? Po. Së më dilë. A, 25 që ndo është ta? Jo, më dilë numri. Numri 7. Arsveja? Me 7 t'ja këm njësë, me datën 7 t'ja këm njësë. Serialit, me datën 7 këm lindë, datën 7 e këm pasë në ditarë gjithë e kësha kush pëpytë t'i pare, së më karë. Me 7 të linim dore s'ka i nërë. Me 7, i sot jo se. Ja, i këmë dhe sot. Do t'a 13, realisht edhe nuk s'pas njërë të nga ke arë, se nëse kishëm fëtu me 7 të ndështë ta s'pas ke pasë në nërë. Kale ka e shanë, është e mirë kjo, po. Sore kjo disë pëpytje. Momenti më i sikletëshëm gjatë gjirimeve të serialit e fecelata? Momenti më i sikletëshëm. Ta është i nuk kam, për në fillim e këm posë shumë moment sikletëshëm e punën në skenar e këm posë më më shumë aktorit tjetër. Gjatë që e kam unë... Gjë që ta është në shumë nërmole. Po, ta është nërmole se jam njeftu me aktorit. A dhe në shumë ka problem. Po, atë janë fillim të shumë. Pa e njovë njëre njëzë? Pa e njovë dhe qysh, dhe ju shesha pak. Nalëne, jo, so kjo, ja pa në mirë, ja mos e banë, u dhe kemi një pak ma shumë. Të në atë jam një në siklet, qysh, në e mim shumë këti, pa, qysh, marke, po, ta shte... Ka dhe një siklet. Po, ta shte jemë mësuk, ta shte jemë bosi shumë. A ko roste kure përsërit këtë skin, me qëllem 2-3 herë, veqim im shumë, u të frim të të lemë? One jo, amo atë tjetë keshëm, edhe Thajet. Pa tjetër. A, do të thëtë, tani më ndikush tjetër, ndoshta që të i përmekthi edhe njerë. Po, ndikush keq, edhe ajo këthajet. Do të më këthi edhe njerë, po. Kjo ishte edhe pjesa e rubrikës Faleminderit për këto përgjigjet sinqerta. Vazhdojmë edhe me rubrikën tjetër, Ekzan. Patën, ne kemi vendosur që nga kjo emision të fillojmë edhe me një rubrik tjetër, pra tash këto anash kemi edhe disa fotografi ku
na të përshkruaj me tre fjallë këta emra, për shembul, po e filloj me Fatmir Spahion. Vetëm me tri fjallë. Bufin. Aktor i mirë, person i mirë, se një personalisht po... Pa këtë duke, dhe shtë po. Edhe shumë i talentu. Në regull, të janë tri komentet tua. Ndërsa tash, dytën sola... Për pjo prezentoj, dhe me tonën, është një këngëtor gogja i famshëm, Feriza Jas, është Labino Tahiri. Tri fjallë për të përshkruese, si karakter. Labino Tahiri, këngëtor i mirë, humanist ashtu. I mirë, edhe... Person i mirë, nështë, asë me këtë së në karakter. Krejt pozitive, dhe me tonë, diqka negative s'ke? Jo, jo, nuk kam kërë. Negative në të rasën pojza, dhe me tonë, diqka ma? Jo. E kritika për diqka, jo. Okej. Kritik jo, jo, së në ka lidhë puna vë gjëme. Po, e kemi edhe personin e tretë, është prapër i qytetit Ferizojit, është reperit Dytën, në apoqruja dhe këto me tre fjallë. Dytën e reper i mirë, person i mirë. Edhe shumë i talentu më dhe kjesët i përserit... Se ndoshta një i ta përgjigjet, po janë, realisht. Qashtu janë, ta shtetë dytonë në kemë ngushon. Edhe shumë një reper shumë i mirë, këmëtar shumë i mirë dhe në pëlqen. Kajtë vëdojnë. Pandiri shumë fatan për këtë intervjist, ishte vërtej knatësi për neve që pranove ftesën t'i është pjesë e emisionin 05. Edhe për mund shumë shumë. Pandiri edhe për ju shumë knas. Të nderuar miq, kjo ishte tëra që kemi përgatitur për këtë emision, deri të shtunën tjetër, mirëmbetje.